sondazhet e televotimit që pritet të mbyllet ditën e sotme në prime dhe pa diskutim për të nxjerrë personazhin më të preferuar nga publiku. Me votat e tyre pa diskutim mund të themi se Luiz Ejlli në shumë sondazhe të bëra deri më tani ka marrë 85% të votave nga publiku për të qenë ai personazhi më i pëlqyer dhe pa diskutim për të patur imunitet sepse publiku i ia jep atij imunitetin. Por se çfarë do të ndodhë sot në Prime? A do të jetë vërtet Luizi ai i cili është pëlqyer nga publiku? Është ai i cili komentohet pafundësisht nga publiku, që mbështetet kaq shumë nga publiku i preferuar? Të shohim rezultatet ditët e sotme dhe pa diskutim aty do të vendosim nëse çdo gjë është transparente ose jo. Prandaj dhe të shpresojmë nëse Luiz Ejlli do të dalë fitues, të ketë diçka të bukur në këmbim, faktin që të mos shkojë në nominim apo të ketë diçka ekstra.